Po mira, ça halli ke apo? Po pra, din tem. Ishte fushata, ishte fushata? Po, Ishte. po, ishte. E, erdhi Rama atje tha, çfarë problemi keni banorët e zonës ta? Po. S'ka trotuare. I dhe shu në, që bëhet tu të shu, shiko këtu ti të shu, këtu të këtu, s'ka trotuar të shu. I dhe Ramës kthej këtej. E këtë këtej ti të shu, shiko këtu, kanë zënë të shu me karrike me kështu, tha, do të rregulloj unë dhe do rregulloj unë. Për të lokale atyre. E, mbaruan zgjedhjet, filloi reaksionin ai. Po, aksionin. E i pishi të tenda me shumë Rrega, me rrega, kështu. atje. Rrega, rrega, erdhi ai eskavatori atje, rrega, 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 i pishi të. Po pra, i hapi ato çekon trotuare. Shumë mirë, shumë mirë. Si hapi sa në karriket akoma atje? A po e kanë ikur vetëm ato. Ja sa, ja sa dali ligji u bur prit. Po. Që ligje s'ka këtu, as ligje s'ka këtu. As ministër për tenda s'kemi, ne Po, e, s'kemi, dakord. kishim ne ministër për tenda, kemi atë diellën tash. Çfarë është ajo? Po. Po ça halli ke më valla? Ja i hoqi Qa tendat. halli kam, që tash unë, po shtëpisë time, po shtëpisë time. Aha. Është një lokal aty. Po. Po. E shikojnë ndeshjet ata na çmendën, o zoti ma, na çmendën. Si çmendën? Po të anën ka kështu Ha. Premier League. Po. Të martën ka Champions League. Po, mirë, o. Të mërkurën ka Europa League. Po Po, Të ça hajtën ka Conference League. Fiks. Të premten ka Premier League. Dakor, po Të ça shtunën lidhje? ka Bundesliga. E çmendën, për tas ata gol ande, gol të çmendën. Po pse, a, që prishën këto shtesat e lokalit dhe vjen zëri tani? Po në vjen zëri se më para zvinte ishte mbuluar ajo me ishte tenda me mbuluar. quë. Po, Po jo. Lewandowski! Ka televizorin apo është lokali? Që është lokali poshtë, dëgjon sikur kam të shtëpie. Duket sikur është shtëpi, Tamam, tamam. duket sikur është. O na dy fërnet. O dy fërnet poshtë. O zot. Po fle me kufje, s'po gjem dot një ditë qetë, u çmendëm. Po pra, shumë të merrti. O e s'ka këtu, atë që ti s'ka këtu. Po. As kështu trotuar s'ka. Po, tamam As gjithë, as plera plera s'ka, po, as ndriçim s'ka, ujë na vjen me orar, tani s'ka të ambasada amerikane ujë do ketu. Po pra, ashtu është tamam. O, do ikje, do shes shtëpi. Po, qa ndodhi po, mos u tremo. Qysh qatë mërshë. Ore, re, ore, që bëri gol, ore. Po sa jam tremo. O, u çmenda, u çmenda. Ore, u trema u ku Do e ikje, do ti. shes shtëpi, më pa shtëpi, do vetë po ashtu është, do vetë fle këtu s'rime. Tamam, ik ora, Do ik. ikje. E, imagjino të lejë ndonjëherë televizorat ndezur e të ketë një film kështu. Po, në film. Film, Me shumë film, kuqe. shumë. Jo. Gol tjetër. Po, po. E, po, O, zoti madhe. Po Kamomili, pse do Ore, çfarë i thuash Ramës, ndërtoi prap? Po Çfarë që i ti thuash? ndërtoj prapë të vetë tendat prapë të vijë eskavatori të vetë rrëke rrëke prapë se na çmendën. Mirë. Nuk rri këtu, do ikë pa shtëpi do të rri vend tjetër, këtu rri, nuk rri Mirë, këtu. mirë, Raqi, o, qa themi ne, o, Ja ti themi Ramës. Të lë dritar hapur. Po ne s'vije, po mbylla dritën se na çmendën. Hey! Si ka tavolinës të tavolinës të A, si ka se kongen tavolinës tash. E, Zoti madhe, që i ju se na çmendën e juve. E, me gjithë atë. Qendrë, s'ka këtu, s'ka këtu. A, shikojmë ca reklama dhe kthehemi për pjesën e dytë. Po, vallai. Se e ndritëm të pjesën e parë. Sidomos Raqi Lara. na kënaqi. Hajde.